Second, Peterson kanë shkuar në përmend dhe ditë pare ishëm e shenë atë papë në sofë që më mbunje atje, asë me zërëngosh me thonë që ishëm gjitha njëri të feneve të marë bostë që kishë në arë kërin të feneve edhe personalitetet e tjera të lajo, një njëmi vetë gadi, bëja asë që gjithë fjallë, asë më ka shkuar në përmend. Zoti e rujtë personin që më ka rësu. Mikroshpia ishte kënë tu, shkon veshtë e ku ishkoj, e atëherë se fjalla parkje do të varim ditarë, si ka thonë popët, me dekët gjithë për Krishtin. Të i keni në dokumentat të sigurimit, duhet t'jenë në asë zënë dekë. Por, më kanë drejtu mirë. Pile, ka pas për ty në qëllë u kartë keqë, se më kanë bunë hekurat, natën e Krishtinve, pa ty tanë veshë. Zotë i pas të më shqie për të gjithë, pa shpërlimi është për të gjithë. Mesajë më i madhën është, o Zotë, është në të manë të gjithëve, dhe bashkohen për një qëllim shajtë. Për të mirën e të gjithë vllazërve, për të gjithë e përmkamin e popullit shqiptar.